Fëmijë të dashur, sot ne do argëtojmë. Dora juaj e vogël fillon që të bëjë gabime edhe bën edhe zgaravina. Si kjo që unë po bëj, por edhe këto zgaravina kanë një kuptim. Tani do të fillojmë që neve të krijojmë figura brenda këtyre zgaravinave. Si te ky rasti jonë këtu, na doli një peshkë neve, ja ku na doli peshko. Pra, kshu neve do të mbushim ne figurat të ndryshme. Vazhdojmë, opa e bëjmë me sy, opa e bëjmë, dhe si diellë. Tjetër, bëjmë edhe një portret, si qeni juve, fëmijë të vegjel, opa. Pra, i bëni shumë bukur vetë, opa. Pra, realizoni figurat të ndryshme, mos u mërzisni se e bëni gabim. Ja dhe gjethe. Opa. Kështu ju arini që të krijoni më bukur punime të ndryshme. Pra, e realizuam figura të ndryshme deri tani. Edhe lulet në këtë formë. Pa bëjmë edhe një kaushë akullore. Ja. Bëjmë një rrugë. Bëjmë pëmën. E kuptoni çfarë është? Ja, dhe një oktapo tjetër. Pra, juve argëtoni me shkaravina tuaja, jo të mërziteni, sepse vizatimi ju kënaq, ju shplov nga çdo mërzitje, edhe kështu fillon që ti të argëtohesh. Bëjmë edhe figura gjeometrike. I mbush edhe me figura gjeometrike brënda. Atërës bëjmë edhe barë me anën e gjetheve. Asë njerë mos i lini, vizatimet i hithni, por juve regulojni. Mos ju duket si kur arini që
E keni bërë gabim, ju kam mërzitur shumë dhe me inat ju e jithni tutje. Jo, vazhdojni dhe zbukurojni atëresh, ju do të kënaqeni. Besoj, kjo puna e sotme e argëtimit juve ju pëlqen shumë. Mund ta provoni dhe në shtëpi me ato punët që ju keni bërë gabime dhe nuk ju pëlqen. Atëre jepini jetë. Veni të bukur si punë.